Adri, të lutë, mos e njësme të mes të torë. Êshtë nëmër tëpës. Po që është dhe e prente? E prente e zezë. Qovë se zezë është tëmës, i bjerë, pëse me dy e mi vërshu me zezën? Njerëzit e dohe, 4 e 5 e në të një. 4 i sarë është, 10 i të atyre. Po të dhejë, i rinë lartë tërësit. Si të mos matër e zezë? Nuk është matër. Êshtë panter e zezë, këmë shëritu një më kastë. Ja, në ofendohë. U mërzitë. Njerëzit me zinë po presin që një të fillojë. Vetëmi që kanë frikë është mështrusi, hajduthu, politikanë, keqëbërësi, banjarë, deputetë, ministrë. Po, është të vëllëme. Në mos të pinë gjithë, dhe thëjë, që ka të heqin gëmë nga pëllëma. Ka kam bërë për të mbuar respekt të kaj shumë. Kërë e këtu një afë përë sot fillojë një randë, edhe në kërkom në soldatë, edhe gjera tjera tip ndere. Një në kesh pas në nga revot në kalonës. Sikur, flasin një mëve të shetë. Se, në do sa të nga datatën me shendatën. Ata i bjohë. Por, të pak të ndryshoj morën. Kus du shumë data, orën, njojo. Zvërë të prejtë, 22 fokatë, mora sena, mora sena.